Salavatet, selamet tona më të ngrohta, ja shprehim, ja dedikojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë pasuesit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që do të ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar televizionistë, vëllezër dhe motra, kudo që jeni dhe po na ndjekni nëpërmjet televizion Besa, ju përshëndes me përshëndetjen islame. Selamun alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Paqja, mëshira, rahmeti të madhit Zot qof me ju, familjarët e juaj dhe të dashurit juaj. Si çdo vit, ja edhe si vjet, në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, jemi në emisionin para iftarit, ku për këtë e falëndrojmë Allahun e madhërisëm që po na e mundëson të realizojmë këtë emision shumë të kërkuar dhe të ndjekur, qoftë në Kosovë apo edhe jashtë saj në diasporë. Pra jemi në emisionin para iftarit, emision ky që mundësohet të organizohet nga ana e Këshillit Bashkisë Islame të Prizrenit, një ashtu në bashkëpunim me Televizion Besa. Si çdo ditë të muajit të bekuar të Ramazanit, këtë emision do të ftojmë hoxhallar të ndryshëm, kurse sot para jush për të folur për temën, pasi që edhe jemi në ditën e parë të këtij muaji të bekuar, do të flasim për mirëseardhjen e muajit të bekuar të Ramazanit. Për këtë kemi ftuar mysafirin special, mysafirin tonë të nderuar, kryetarin e Këshillit Bashkisë Islame të Prizrenit, Valon Efendi Ibrahimit. Një ashtu kemi ftuar së bashku me hoxhën, me kryetarin e nderuar, kemi ftuar edhe talebët e Xhamis Mehmet Terziut, apo mualimja që kujdeset për këtë talebë, këta talebë është Merime Memaj, ku i falenderojmë përzemërsisht për mirëseardhjen e tyre. Prandaj pa mbërku i dëshojmë mirëseardhje. Kryetari i fundit në emisionin tonë. Mirë gjeta, faleminderit shumë. Zoti ju nderoft. Edhe ju mirëseardhët në emisionin tonë talebë të Xhamis Mehmet Terziut. Allah ju nderoft. Kryetari i fundit, fillimisht ju uroj muajin e bekuar të Ramazanit, juve besimtarëve në tërsi, kushdo që na ndjek në këto momente, po edhe ata që do të na ndjekin pas emisionit, pasi transmetohet edhe më pas, urime, inshallah kemi bereqet dhe harmoni këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Faleminderit, fillimisht edhe unë ju falenderoj për ftesën, gjithashtu për prezencën edhe këtu të talebeve të mektebit të cilët i kemi. Gjithashtu dëshiroj të uroj muajin e bekuar të Ramazanit juve, gjithë qytetarëve të Prizrenit, gjithë qytetarëve të Kosovës, gjithë shqiptarëve kudo që gjenden, urime, paqin, shëndet, paqin, lehtësi, dhe inshallah Zoti Gjellëshanu hua mundëson që ky muaj deri në përfundim të tij të kaloj me begatit më të mëdha që Allahu Gjellëshanu hu mbi gjitha, me shpërblimin e Zoti Gjellëshanu hu në fund të këti muaj. Dhe ashtë Allahu Gjellëshanu hu ta kalim edhe ne në këto ambijente të mira, ambijente të lumtura, dhe gjithashtu me devoqëmëri ka shi Zoti Gjellëshanu. Amin, inshallah. Kryetari i nderuar, para se të filloj me pyetje dhe me këshillet e juaj, të cilët pak a shumë do t'i i kemi përgatitur për të rishqyusit tonë, fillimisht dëshirojmë që këtë emision të hapim me fjalën e Zotit, me fjalën e Allahut, pra Kur'anin e Kerim, dhe pa dyshim këtë recitim më të bukur do ta bëjnë talebët të cilët i kemi ftuar sot këtu. E kemi njërin nga talebët të cilët na lexoi Kur'anin. Emri si e pote? Uvejsi do ta lexoj një sure nga Kur'ani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Faleminderit Uvejs, pritës, ma sha Allah, shumë bukur në lezohet e sure që ka të bëj me natën e kadrit, in sha Allah, Zotin nga mundëson me mërim këtë natë kadrit, in sha Allah, që cilët ka shpërbime të mbaje. In sha Allah, du të kalëm edhe të këtë talibë tjerë, por, Hoxhë Efendi, pasi jemi në fillim të muajit të mëshirës, muajit të rahmetit, muajit të bereqetit, atëherë na flitni pak për këtë muaj të Ramazanit me pak fjalë. Besoj që në tarmën do të ftojmë edhe hoxhallarë të tjerë të cilët do të flasin më tepër, por si fillim, si kryetari i Këshillit Bashkisë tamë, kemi dëshirë të ndëgjojmë për një këshill rreth këtij muaji të bekuar të Ramazanit. Atëherë bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Zotit Mëshiruesit, Mëshirbërësit, falënderimet i qofshin Allahu xhallahu
kriusit dhe sundusit absolut të gjithësis, salavatet, selamet, përshëndetit tonë atrofshim bi shpirtin e dërguarit tonë, Muhammed Mustafa Nërej, salatu e selam, familjen e ti, shokët e ti dhe mbar e metin cilën e pasojnë rrugën e ti dhe në ditën e fundit. Natyrisht, muaj i bekuar i Ramazanit është muaj i përplot begati. Njeriu në këtë muaj e përmbush pjesën shpirtërore që është pra ajo pjesa më kruciale për njeriu që nevojitet si ushqim shpirtëror. Natyrisht, në këtë muaj i ndajmë tre kategori të njerëzve të cilët e presin këtë muaj. Kategoria e parë janë ata të cilët me mallëngjim e presin muajin e bekuar të Ramazanit dhe gëzohen për të. Kategoria e dytë janë ajo kategori që nuk e dallojnë muajin e bekuar të Ramazanit nga muajt e tjerë, dhe ky muaj pra për ta nuk përbën ndonjë ndryshim. Dhe kategoria e tretë janë ata të cilët muaji i Ramazanit për ta nuk ka ndonjë vlerë, ose më mirë thënë e presin me shpirt ngushtësi dhe nuk paraqet ndonjë ndryshim në jetën e tyre. Prandaj muaji i bekuar i Ramazanit, sikurse na ka thënë edhe Allahu xhallahu në Kur'anin famlar, nëse ju e mbrini këtë muaj, atëherë ju agjeroni, sepse kjo është më e mirë për ju. Zoti xhallahu këtë muaj nuk na ka obliguar vetëm neve, por këtë muaj e ka obliguar edhe tek popujt e mëhershëm. Kështu Allahu në Kur'anin famlar na tha. Pra u është bërë obligim juve muaj i bekuar i Ramazanit, si kurse ishte obligim edhe tek popujt para jush, që ju të bëheni të devotshëm. Mbi gjitha, Zoti Gjellëshanuhu e ka potencu që devotshmëria duhet jetë të kërobi i ti. Për këtë është me rëndësi që në këtë muaj, ne të ashtojmë dozën e adhurimit kërshia Allahu Gjellëshanuhu me namazët tona, aturisht me agjerimet tona, me përkushtimin tonë, largë zënkave të cilat neve në përdiqëmërin ton eventualisht mund të nadnodhin, largë përgojimeve të cilat mund të i bëjmë, largë bartjes e fjalëve të cilat mund të i bëjmë, dhe njeriu duhet të agjeroj më tër trupin dhe më tër qenjen e ti, që kështu t'i afrohet Zotit xhallahu. Nëse i kthemi hadithit i cili transmetohet nga Xhabir ibn Abdillah, thot pejgamberi a.s. ummetit tim i janë dhënë 5 gjëra, të cilat nuk i janë dhënë ummeteve të tjera të më parshëm. E para, thot, Allahu xhallahu ditën e parë të Ramazanit i shikon robërit. Ata robër të cilat i shikon Allahu xhallahu ditën e parë, nuk i dënon. E dyta, thot, era e gojës së agjërusit është më e mirë se sa era e miskut. Pra, të regon për rëndësin që të këzoti që lëshonu mu ka agjerim. Me laqet lutën për robrit e treta. Pra, për robrit të cilët agjerojnë, me laqet janë në lutit e vazhdueshme. E katërta është që Zoti xhallahu e urdhëron parajsën, xhenetin që të zbukurohet, thot, sepse pas një kohë do të vinë robrit e mi të cilët janë përmalluar, pra për ta parë atë. Dhe e pesta është që Allahu xhallahu në fund të muajit bekuar të Ramazanit i falë robrit e tij, të cilët kanë qenë të përkushtuar. Pra, çfarë do të thotë? Ne do të thotë që me tërë qenjen tonë duhet të agjerojmë. Pra, jo vetëm të qëndrojmë, pra, të abstenuar nga ngrënia dhe pirja, por duhet të qëndrojmë të kujdesshëm që të kemi edhe gjuhën tonë, në përdiqëmërin tonë, një kujdes të veçantë, që të mos flasim, pra ato të cilët nuk në atakojnë, ose nuk i kanë hijenjën besimtari. Prandaj, në këtë drejtim, ne muajin e bekuar të Ramazanit e vendosim në një rang shumë të lartë se muajt e tjerë. Pra kur e them, sepse edhe shpërblimet që Zoti xhallahu na jep në muajin e bekuar të Ramazanit janë shpërblime të veçanta, sepse Allahu xhallahu për këtë muaj tha, pra këtë muaj ky bëhet vetëm për mua. Të gjitha ibadetet ju i bëni për vete, ndërsa agjerimin e bëni për mua dhe un kam më u shpërblyer juve këtë. Allahu xhallahu shpresoj tek i madhi Zot që këtë muaj deri në fund ta kalojmë me mirësi, begati,
mbi gjitha, pa dyshim, nuk duhet haruar edhe shtresat tjere të cilët i kemi në përkujdesje ne. Pra, qofshin ata të cilët janë të afërm, janë miqë tanë, janë këshit tanë, janë dashamirët tanë, pra, por, gjithashtu edhe vizitat të ndërsira që mund t'i bëjmë të një, tek njeri tjetri. Pra, të arrisim edhe dozën e humanizmit, pra, zemërgjërsis, dhe gjithashtu të bëjmë edhe vizitat të ndërsira tek njeri tjetri, sepse, po të ose, pak sa e kemi zbehur këtë pjesë në aspektin qofte dhe islam, fetar, që Zotë Gjellëshanu unë në ka urdruar që t'i mbajmë lidhjet tona shumë të ngushta, pra, familjare dhe më gjërë, por edhe në traditën tonë kombëtare e kemi pasur një gjë të tillë, pra që t'i mbajmë anët tona familjare edhe rrethin më të gjërë të cilën neve e kemi. Me shpresë të gjitha këto këshilla ti ndjekim, nga se me të vërtetë të janë këshilla të cilët janë të artën të pothuajse, në fakt nuk dalin nga vetëm nga gjuhë, po dalin nga zemra, duke i konkretizuar padyshim me fjalët e Zotit, edhe në fund duke shpresu atë që fare të thatë dhe ju parajës në gjernitin e Allahot, inshallah. Kretarë fëni, do të vazhdoj me disa pyetje tjera për cilët ne jemi ftuar e ju këtu pra të dalim para shikuzve, po para prakisht duham të japëm fjallën njerës nga talebet e Gjamis me Terziu, për të në recitoj një poezi, të shofëm se që fare në ka përgabitu. Si ke jemi, emin? Inara, do të në recitoj një poezi, urno Inara. Një muaj veçan që presim vit për vit, muaj i cilin në largon gjdo frik, muaj i shtrejnë të Ramazanit, lumturi e pa fund e muslimonit. Ky është një muaj bekuar, mirë për ata që kanë refuzuar, një dere hapur për gjenetin, mirë për ata që e humbosin qelesin, o muaj që shpirtin shëron, muaj që plagët e zemrës mjekon, o Ramazan, o muaj mëshirës, Allahu ty të sove si drit në mes të erësirës, muaj që ka vetëm 30 dit, muaj që shumë shpejt na ikë, Ky është një mua, ky është një mua shumë fisnik, prandaj, pranojeni në shtëpin tuaj si mik. Faleminderit shumë, Jona. Tani do të japim fjalën edhe një talim, i cili do të na recitoj një ilahi, ose do të ndajmë me vëmendje, se po të amë ti? Ndjej. Hadi dije të ndajmë edhe ty. Mirë se erdhe ti në mendin tonë. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم القارية ما القارية وما أدراك ما القارية يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالإخن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في الشتى رديا وأما من خافت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار هامية ما شاء الله تنبويا do të japëm fjallën dje dhe ty, më pas në në lezur një ilahi, e pa më që ke emocione, po këta janë të shumë normale, Zotë i rrujt ju, falemdeshëm. Kryetari Fendi, ishim duke folur për muaj të mëshirës Rahmetit, muaj ky që karakterizohet edhe me veqorit e saja. Pra, qëfar veqorit mund të ketë ky muaj i bekuar Ramazanit? Atëherë, ne muajin e bekuar të Ramazanit e veqojmë në shumë rrafshe. Spari është pjesa e agjerimit që ne e bëjmë për Allahun Gjellëshanuhu. Më pastaj, gjithashtu është edhe pjesa e namazëve të cilët neve i bëjmë, përveç 5 namazëve, 5 kove të cilët i kemi të obliguara. Ne
angazhohemi që të falim edhe namazin e teravis, pra, të cilin e kemi me xhamat. Gjithashtu, e shtojmë dozën e dhikrit në muajin e bekuar të Ramazanit, sepse shpërblimet që Zoti Gjeleshanuhu na jep neve, janë shumë të mëdha. Allahu në Kur'anin famëlar tha, men gjë e bil haseneti, felehu ashru e mthaliha, kush e punon një pun të hajrit, Allahu Gjeleshanuhu atë pun jash përblen me 10 shpërblime. Pra, muaj i bekuar i Ramazanit është muaj i korjes së shpërblimeve. Për këtë, ne eshtojmë dozën e dhikrit që e bëjmë, mbi gjitha e bëjmë edhe namaze, pas namazit të ravis, pra në kohë, ndoshta pak para syfyrit, njeriu është mirë të marrë dhe të bëjë namaz nga 2 ose nga 4, si me qëllim të devotshmërisë, si pas mundësis, natyrisht. Pastaj, është veçori që mund të veçojmë, të ndajmë, është edhe leximi i Kur'anit. Famlart, pa qoftë edhe ata që e dinë ta lexojnë në gjuhën arabe, edhe ata që nuk e dinë mund ta marrin ta lexojnë në gjuhën amtare të tyre, të cilat do të përfitojnë. Pra, sevape tek Zoti Gjeleshanuhu natyrisht që ka, sepse njeriu me këtë i afrohet Allahut Gjeleshanuhu edhe më shumë dhe mëson më tepër. Për këtë edhe Zoti Gjeleshanuhu neve na ka kaftuar që të hulumtojmë më tepër rreth asaj se si afrohemi Allahut Gjeleshanuhu. Gjithashtu me anën solidare tonë, të cilën neve mund të ndajmë sadaka për të tjerët. Pra, sikurse ndoshta në vazhdim ta përmendim, por vetë un kalimti po e potencoj dhe po e ceku që kemi sofrën e Ramazanit, që mund ne kontribuojmë, pra që është organizimi bashkësisë islame të Kosovës, dhe me këtë ne u afrohemi edhe më afër skamnorëve, njerëz të cilët kanë nevojë ndoshta për që dorën tonë që ne pra t'u ashtrim atyre. Me këtë është mirë që t'i kanalizojmë gjërat tona pikërisht në muajin e bekuar të Ramazanit, për arsye se ky muaj është muaj i korrjes së shpërblimeve të cilat neve pra e i kemi. Edhe tek Allahu Gjeleshanuhu këto gjëra janë të shpërblyera nga vetë Zoti Gjeleshanuhu nëse ne veprojmë pra në këtë drejtim. Andaj edhe ka shumë veçori të cilat neve mund t'i punojmë gjatë muajit të bekuar të Ramazanit, por besoj që në vazhdimësi ne do t'i potencojmë këto dhëtë edhe pasë. Vanon e fëndi, normal, kë muaj bekuar Ramazanit kërkon një përkushtim më të madhë, përshkak që ju vetëm se i treguat veçorit e Ramazanit, është një muaj i rahmetit, është një muaj mëshirës, është një muaj begative, dhe pa dyshim që do të të edhe pse ju si këshill, pra ne si këshill bashkësisë islame këtu në Prizren, kemi aktivitetet e ndryshme edhe gjatë muajve të tjera, në fakt. Mi po besoj që gjatë ti muaj Ramazanit, këshillë dhe bashkësisë islame veqot. Atëherë, pyetja është sot, qëfar aktivitete kemi gjatë ti muaj të Ramazanit, qëfar planifikime bën pra në këtë rast këshillë dhe bashkësisë islame të Prizrenit kështu më radhë? Atëherë, këshillë dhe bashkësisë islame në Prizren, para se të hymë në muaj në bekuar të Ramazanit, natyrisht i bën organizimet si çdo vit, pra për muaj në bekuar të Ramazanit. Edhe këtë vit, pra, kanë parapa që fillimisht emisionet të cilët transmetohen, si kur se jemi në emision të anisonte dhe pas të rabi, në televizionin tjetër, në qytetin e Prizrenit si motra e televizionit Besa, e cili është televizioni Prizrenit, pra edhe aty do të transmetohen emisionet nga Këshilli Bashkisë Islame në bashkëpunim me televizionin përkatës. Gjithashtu do të ketë edhe leximet të Kur'anit famëlar që neve quajmë mukabele, si para drekës, po ashtu dhe pas drekës, në pjesën ndërmuese të xhamive të qytetit të Prizrenit, dhe do tjetë për të gjinit, edhe për meshkuj, edhe për femra, do tjetë edhe gjëmimi i topit nga kalaja e Prizrenit, e cila simbolizon gjithashtu edhe qelin e iftarit, ose fillimin e iftarit ton, por gjithashtu do të kemi edhe vizitet të ndryshme të cilat spashku me kolegët tanë,
njerëzit të cilët i kemi në ambrellën tonë të Këshillit të Bashkisë Islame të Prizrenit, pra do të bëjmë vizita të ndryshme në përgjematët tona që nga afër të shohim problematikat ose problemet tona të përbashkëta për të gjetur zgjidhje të pra shumë më të shpejta, por gjithashtu të ndajmë hallet së bashku, por gjithashtu edhe të bëjmë vizita që të shtohet edhe dashuria jonë mes njëri tjetrit me qëllim që t'i parafrojmë edhe më tepër edhe mendimet tona, edhe radhët tona, edhe pra të jemi të gjithë së bashku në një rrugtim që quhet pra kjo anije, anija e Islamit në rrugtimin tonë të përbashkët. Por që aty në autoritetet se t'ju bëna në fundi i potencuat, është mirë t'i potencojmë edhe këtu para shikuesve, nga se, më thënë, edhe pse është muaj i bekuar i Ramazanit, edhe pse fëmijët janë të agjërushëm në shumica të tërmuese e tyre, për shkak jo pse ata e kanë obligim se janë të vegjël ende mirë, po për ta shijuar këtë ëmbëlsinë e agjërimit ata agjërojnë edhe shkojnë edhe në shkollë, por i ndjekin edhe mësimet e mektepit. Prandaj ne si pra si Këshilli i Bashkisë Islame në bashkëpunim me Televizion Besa do t'i ftojmë çdo ditë talebët e çdo xhamive të cilët pothuajse çdo xhami kanë talebe në ombrellën e muallimeve të ndryshme, po edhe hoxhallarëve të ndryshme, me shpresë të kalojmë çaste më të bukura gjatë këtij muaji të bekuar të Ramazanit. Pa humbur kohë, a do na lexosh një lejtë në këtë rast? Pa emocione nga dalë. Bismillah. Mirë se erdhe tek ne në vizit, mbreti muajve të vitit, ti e për ne më shire Allahut, ke dere në hapur në shpite vëllahut. Merhaba ja shëhru Ramadan, mirë se erdhe ti në vendin ton, el veda ja shëhru Ramadan, ty të presim vitin që vion. Merhaba ja shëhru Ramadan, mirë se erdhe ti në vendin ton, el veda ja shëhru Ramadan, ty të presim vitin që vion. Gëzohët i varfuri për mendet kuran, shtrindorën i pasuri atës se haron, për pjot bere që ti ke artek ne, o salum të li të jesh në këtë fe. Merhaba ja shëhru Ramadan, mirë se erdhe ti në vendin ton, el veda ja shëhru Ramadan, ty të presim vitin që vion. Merhaba ja shëhru Ramadan, mirë se erdhe ti në vendin ton, el veda ja shëhru Ramadan, ty të presim vitin që vion. Luftë bedri fitore krenare, festojmë në këtë muaj ditën më të madhe, Lejlatul Kadr nata madhështore, për këtë ibadet kemi betur për ore. Merhaba ja shëhru Ramadan, mirë se erdhe ti në vendin ton, el veda ja shëhru Ramadan, ty të presim vitin që vion. Merhaba ja shëhru Ramadan, mirë se erdhe ti në vendin ton, el veda ja shëhru Ramadan, ty të presim vitin që vion. Një muaj me radh nuk kam e nuk pim, e me plot nga si falim të ravin, te pir pëndër pre Allah u lartësoj, e me salavat e resulin kujton.
Merhaba ya şehru Ramazan, mir serdetin efendin ton. Elveda ya şehru Ramazan, tüte presin vitin çeviyon. Merhaba ya şehru Ramazan, mir serdetin efendin ton. Elveda ya şehru Ramazan, tüte presin vitin çeviyon. Të numërojë. Të lëshkuës të ndëruar, ishin këta talebet e gjamis me Meteziu, dëshëroj të potencoj se gjdo gjami pothuaj se ndoshta dhe 28 vet talebe kanë dhe gjdo të shtune, gjdo gjami i pret fëmijët e juaj, prandaj ata të cilë deri më tani nuk i kanë dërgu fëmijët e tyre në gjamit apo në mektebet që i kanë më së afërmi, ftoj nga ky televizion që ti dërgoni fëmijët e juaj, pra ti motivoni ata, ti stimuloni ata që të shkojnë në këto mektebe, nga se aty mësohet edukata, mësohet ahlaku, mësohet gjërat që janë në merit, dhe mbi gjitha mësohet se si të respektohet xhamia, shoqëria, familja e kështu me radhë. Prandaj ne çdo ditë do t'i ftojmë talebët këtu, nesër edhe ju dërgoni fëmijët e juaj, mos pritoni ti dërgoni tek xhamit apo mektebet të cilat keni më së afërmi. Këtë refendi folëm pakës për aktivitetet e këshillë basi sistemet se do t'i i kanë vequr pranë këtë mujtë e për kohët Ramazanit dhe ndar nga darës edhe për jafrome dhe kohës së iftarit është dita e parë me shprejt se lusë Allahun që gjithdo besimtar i cili është përkushtuar këtë mujtë e për kohët Ramazanit si do mos këtë ditë e parë pra duke filluar të japranë gjithdo i badet dhe gjithdo agjerim të tyrin. Atër prejsim një mesaj të juin për telishushusit tanë që në ndikin qofë Kosovë apo jasaj. Faleminderit. Le të jetë porosia jonë, mesazhi ynë që gjithmonë qëndrojmë së bashku në rrugëtimin drejt Zotit Gjellëshanuhu. Shfrytëzoj nga rasti të përshëndes të gjithë besimtarët kudo që janë, gjithashtu dhe diasporën. Tua uroj edhe këtë muaj edhe njëherë dhe dhash Zotit Gjellëshanuhu tua pranoj dhe dalim paqebardh prej këtij muaji dhe me shpërblime të mëdha nga Zoti Gjallëshanu dhe me agjërim të pranuar, me ibadete të pranuara mbi gjitha. Le ta kalojmë këtë muaj ashtu sikurse është më smiri dhe sikurse e presim në fillim ashtu dhe ta përcjellim në fund këtë muaj. Ti shtojmë dozën e adhurimeve edhe brenda vetës, edhe brenda familjes, dhe kështu do të jemi shembull ne edhe në shoqëri. Nëse ne ndryshojmë, ndryshon familja, nëse ndryshon familja, ndryshon shoqëria, nëse ndryshon shoqëria, ndryshon ummeti. Me këtë koncept ne rrugëtrim drejt Zotit Gjallëshanuhu. Një punë e mirë e cila bëhet dhe bëhet shembull pra për të tjerët, ka shpërblim thot pejgamberi alayhis salatu wassalam. Andaj ne le të bëhemi shembuj të mirë në shoqërinë tonë për të gjithë të tjerët. Pra, dhe kështu të korim shpërblim tek i madhi Zot Gjellëshanuhu, sepse kjo është tek e fundi me rëndësi, një ditë ne jemi njerëz, lëshojmë këto vende, lëshojmë shtëpitë tona, drejtohemi drejt botës së amshueshme, atje ku Allahu Gjellëshanuhu do ta përllogaritë njeriu. E atje është pjesa më rëndësishme ku njeriu do të përballet. Atëherë njeriu duhet që të para përgaditet në këtë dynjo, që më pastaj ku dalim në botën tjetër, pra para Zotit Gjellëshanuhu, të marrim ato që i kemi përgaditur në këtë botë. Edhe njëherë, nga zemra, u uroj muajin e bekuar të Ramazanit, duke dashur që tek Allahu Gjellëshanuhu të gjitha këto që i bëjmë, Allahu më na i pranu dhe më na i bë kabull dhe makbull, në për të gjitha sofrat tona, letë mbretëroj paqa, harmonia, dashuria, lumturia dhe inshallah Allahu Gjellëshanuhu neve ne pranon të gjitha ibadetet tona që i bëjmë. Faleminderit shumë kryetare fëndi, ishte knaci të jemi në emisionin ton pra para iftarit edhe ne i bashkëngjitemi pa dyshim aty me lutjeve tuaj të cilët i bënë gjatë këtij emisionit live pra në Besa TV me shpresë që Zoti madhërisht na shtoj bereqetin tonë, të nështoj mjësit e tia, të familjarë tonë,
përveç iftarit, si do të kënaqemi ne me iftarit dhe syfyrët tona, kemi edhe namazin e teravis, që çdo xhami është e stërmbushur, është një kënaqësi e veçantë në fakt. Zoti ju shpërbleft juve. Faleminderit. Faleminderit shumë për çelët ju përgjigjet ftesës tonë. Faleminderit, o xhefendi, edhe dy fjalë dhe pas sa po e përmbyllim, dëshiroj që ti falenderoj edhe talebët e mektebit, pra të cilët angazhohen mbi gjitha dhe mualimët ti përgjigjojmë për punën e përkushtuar të tyre të cilët e bëjnë në vazhdimsi. Andaj edhe paraqitja e tyre ekspozonte shumë e mirë, e mrekullueshme, është njerit edhe një vlerë e veçantë për ne. Andaj ne i falenderojmë edhe si Këshilli i Bashkisë Islame, pra edhe si në emër të gjithë kolegëve hoxhallar të cilët angazhohen dhe japin kontributin e tyre në këtë drejtim. Allahu ju ruaj, ju falenderoj edhe juve për ftesën, u takofshim për të tjera gjithë në misionet e radhës. Një falënderim të veçantë u t'i bëj edhe për talebët e xhamisë me Mehteziu në krye, pra mualimja menime Mema, i cila është prapa kamera me këtu, e falenderojmë përzemësisht, po ashtu edhe unë i falenderoj të gjithë hoxhallarët edhe mualimet që përkushtohen me këto talebe. Zoti ju rujtë edhe ju, faleminderit shumë që ishit pjesë e misionit tonë. Të ndërruar teleshikues, vëllezër dhe motra, ishim së bashku me kryetarin e Këshillit Bashkisë Islame të Prizrenit, pra Valon Efendi Ibrahimi, së bashku me hoxhën e nderuar, me kryetarin Efendin, ishin edhe talebët e xhamis me Mehteziu, ku u mundutëm sa do pak të kalem qaste të bukre të mira me juz, para se të fillojmë iftarin tonë, është emision jonë, me shpresë se të kemi përfituar edhe nga aspekti shpirtëror, edhe nga aspekti tjera të ndryshme. Prandaj, une, Shqiptarë Sarman, dhe në emision e tjera, ju përshëndes me përshëndetjes islame. Esselamu alikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Po që falim të e shumë, zotë në rafshë.